Sa është Petar Petković, ai që ka deklaruar ditën e sotme që u lirua edhe një i katërt prej të arrestuarve pikërisht muajt e fundit për situatën pjesën veriore të Republikës Kosovës, derisa thotë që do të vazhdojmë edhe më tutje në këtë kauz për të liruar edhe të tjerët të arrestuar prej autoriteteve të Kosovës. Unë mendoj që Albin Kurti ka dështue për shkak si politik dhe vetë e përmendë kolegu lëndimit e gazetare, kolegët juv, apo edhe nga Shqipëria që ishin, si do më thënë të Kosovës që jenë bështë thuj pleoratit e RTK-s ga mësë përmene mërme se mësë në jëllon dhe kështë, dhe veprimet ajo shumë është e qartë, sulmit ndaj gazetari sysh parashit me kodin procedurës penale, me kodin saj jenë të dere në pak të rezumimin pafajsis, ata jenë kushtimisht pafajshëm, dhe sa shpallat të gjikimi, dhe mendoj se këta kanë marveshje të msheft, mendoj, se... Kush këta, më falj? Ta qeveria e Kosovës, tash, me sërbët, për mojë se më liru 4 kriminel, të së në të thush kriminel, po të paktën për dresa sulmon një gazetar, një media, ja thujnë krahin, ja kalë veturat, i raf, i maltreton njërën matë kesh, i poshtërsën, qa do të thot ajo, me religjin shumë është e thjeshtë, sa janë ato vepra penale, sa mund gjiku, mund dënu, shumë është e thjeshtë. Ku a mirë shqetë me nxeshë shtë të popli. Dhe këta, një njerit të tilë, sëllmus, të lëshon për burgit, hales ka një mujtë ditë, që jënë arrestu, dhe të liro me procedurën e regullt, apo kjo ja për që farë dush masi tjetër, onë me ndoj që sistemi në Kosovë është masë zero. Dhe për kishin bon të paktën, thjerë do një shtetar i Kosovës, nëse le të të shqiptarë për tjetër, po të garantoj sot dhe të ishte në bërgë. Onë e thonë, për gjithë ligjë është i njëtë. Si për shqiptarët, për romët, për sërbët, për ashkalit, për gjithë, para ligjët jemi të njëtë. Mendoj. Dhe këtë... Ashtu në faktë është dashur, po jo që bëgjdoherë në pjesën veriore të vendit, pas shyra reale ka qenë e tilë. Zoni Maloku, me qenë se jemi në një situatë, e cila, pra, duke se palet nuk mund t'i arrinë në një takim trilateral, opcioni pra që t'ket një takim nivellit lartë ende nuk është i paralemruar, dhe në anën tjetër, ne po balavëqojmi me sankcione. Si ishini gjithë këtë rrjedhë, Zoti Maloku, ku mund përfundoj kjo, sepse edhe nga Escobar, pra, u përmend se tek Kosova nuk është se po gjenë një partner i cili ta quajmë në popullor që është i dëgjueshëm se përket kërkesave shteteve të bashkuarët Amerikës. Se është faktikisht takim të nivellit lartë, në qofë se nisi nga ajo që ka ndodhë si praktikë, ka ndodhë momente që të befasishme. Mirë po nga procesit dhe rjedhë dhe nxarja se a mund të ketë një të tilë shpejt, kur themi të tilë takim, mendojmë të nivellit lartë prezidenti dhe kryeministri, i Serbisë dhe i Kosovës, konsideroj që kjo mund të bëhet pas shpjegimit të sharimit të situatës e qëfar si do të rjetë procesit zgjedhur në verit vendit, që përpasoj bje nuk është se mund të presim mrena periudës së këti muaj, ose s'paku jo din shtator që të kemi konkretizim të takimit. Në anën tjetër, në qofë se ka një fjallë të mira për vullnetin politik qeverisë Kosovës për tjetësu marveshjet, atër e bje që në këtë rafsh edhe Bashkimi Europian do të duhet të merte hapin e vetë drejt shtrengimit të masav cilat i ka vendosë ndaj Kosovës dhe cilat i ka konsideruar të përkashme. Zoni Maloku, a ju jap një informacion sepse ndërlidhet pra me një deklarim të fundit të zëvendës kryeministrit të Kosovës, krye negociator Besnik Bistimi, cili ka folur pas takimit që ka pasur me emisarin e Bashkimit Europian Miroslav Lajçak, ai ka thënë se është parë nevoja që të punohet edhe më tej në